Ekzekutuan me pistoletën ton Ikain dhe plagosën pronarin e lokal Muraga, Ismet Gaxherin më nëntor të vitit të shkuar. Prokuroria kërkon 116 vite burg për 5 të pandehur, me styre 4 për vrasje dhe 1 për përkraje të autorit të krimit. 35 vite burg prokuroria kërkoj për Emiliano Tashon, 28 vite për Bujar Hasanin, 28 vite për Mirsal Kuçanën dhe 25 vite për Ervis Martinajn, ndaj të cilit rëndon masa e siguris arrest me burg, por prej më shumë se 6 muaj është në kërkim dhe në arati. Për Erjon Biracion, prokuroria ka mundur të faktoj vetëm akuzën e përkrajës autorit të krimit dhe kërkon një dënim më të lehtë, vetëm e 5 vite burg. Prej nëntorit 2015, Report TV ka sjell ekskluzivisht fotot sekuencat e krimit të ndodhur në periferi të Tiranës në afërsitë të Linzës, ku si të shihni personat e pandehur konfliktojnë fizikisht me Nikain e Gaxherin e më pas vrasin me pistolet Nikain. Por ajo që mbetet e pas zbardhur nga këto hetime dhe nga 4 seanca gjykimi, është fakti se kush qelloi drejt për drejt me pistolet mbi Anton Nikain, të rion që humbi jetën në parkimin e lokalit të Gaxherit. Për vrasjen e Nikait, prokuroria bën përgjigje si një krim të kryer në bashkëpunim tre të arrestuarit Tasho, Kuçanaj, Hasani dhe Ervis Martinaj, për të cilët ka kërkuar edhe 4 dënimet më të rënda. Por çfarë ndodh me këtë proces? Prej marsi 2016 janë zhvilluar 4 seanca gjyqësore për fshi ato të kësaj të enjte, ku janë lexuar konkluzionet e akuzës, ku me gjykimin e shkurtuar në rast dënimi, 5 të pandehurit përfitojnë ulje dënimi me 1/3, pasi kanë pranuar të zgjidhet çështja në gjendjen që janë aktet.